Kjo është shkolla Luiç Gurakuqi në Korenisë të Gjakovas. Janë gjithsej 101 nxënës të cilët vjojnë mësimin këtu. Por ajo që të lë përshtypje është se nga viti në vit numri nxënësve është për herën më i vogël. Një ndër arsyet e zvoglimit të numrit po rezulton të jetë migrimi. Kështu ka thënë drejtori kësaj shkolle Shukri Smajli. Arsyeja zakonisht migrimi i familjeve në qytet po edhe jashtë Kosove. Dhe më thonë, edhe pse këtu janë 5 fshatra që vijojnë mësimin në zonë si të thmite tynë në këtë shkollë, prapë numre është gjithmonë në zvoglim. Arsyeja është që largohen nga fshatrat. Sfida më e madhe me të cilën balafaqohen mësimdhënësit dhe jo vetëm është ky objekt i cili nuk i plotëson kushtet që do zhvillohet mësim cilësor. Kjo shkollë këtu që jemi tash nuk i plotëson kushtet, edhe kjo zyra ku jemi nuk i plotëson kushtet për drejtar, klasat është shkollë e vjetër, nuk ka asnjë kabinet, nuk ka fushat sportit. Kjo është një mangësi shumë e madhe që ka përcjell edhe në vitet e kaluara, po edhe tash derisa të vendosemi në shkollën e re, kur kompletohet me gjitha, domethënë edhe kabinetet, po edhe fushat e sportit e materiale përcjell. Këtë preokupim e ka edhe mësimdhënësi Lush Dushmani, i cili tash e ca vite ballafaqohet me këtë problem. Mungesa mjetëve didaktike, domethënë ndikon në cilësinë e mësimdhënies, edhe mësimdhënies së nxënësve. Kështu që shkolla jonë për momentin ka mungesë të madhe të mjetëve didaktike. Mirë, por na po shpresojmë, pasi që është në ngritje edhe në përfundim e sipër shkolla re, po presim që të plotësohet me të gjitha kushtet dhe me të gjitha mjetet më bashkëkohore që i ka një shkollë. Angazhimi i mësimdhënësve, i stafit mësimdhënës, është maksimal. Përgatitja e mësimdhënësve gjithjën në aspektin profesional, gjithjën të diplomum, edhe ngritja e mësimdhënjes edhe mësimdhënjes edhe cilësisë, domethënë është nivelin e duhur. Me gjitha të përkundër kësaj, në këtë shkollë nuk po mungojnë të arriturat. Vullneti i nxënësve për të qenë të suksesshëm ka bërë që atyre t'ju shpërblehet mundi. Jam pjesë e shkollës Luiç Gurakuqi dhe kam marrë pjesë në garat e lëndës së fizikës. Kam fituar një certifikatë më e mirë e shkollës dhe kanë qenë pyetjet pak të vështira, por besoj se ja kam dalë. Unë e kam marrë pjesë nga atë atletikës të komunës Gjakove, në komunës Gjakov, për nderë të pavarësisë të Kosovës, edhe aty e kam nxënë vendin e tretë, edhe kam marrë medalje. Një herë kemi bërë gara shkollore dhe kemi nxënë vendin e parë, dhe pastaj kemi shkuar në gara komunale dhe atje kemi nxënë vendin e parë, dhe pastaj kemi shkuar te kolegji ABN në Prishtinë dhe kemi bërë edhe atje gara. Në garat për dituri mori pjesë edhe Melisa, monologu i saj la mbresat e juria dhe për këtë ajo fitoi vendin e parë në nivel komunal. Kosova undez flak, Kosova po digjej, po vritej, po burgosej. O Zot, kush mund të kupton të të meri në luftës? Që po ndodhte? Kush shkoni njerëzit? Pse iknin? Pse qonin foshnjat nënat? Vlen të përmendet se nxënësve dhe mësimdhënësve ju kanë mbetur edhe pak kohë derisa të kalojnë në objektin e ri.